Luti alayhi salatu wasalam buhet gati, ai dhe bijat e tij dhe do thot gruaja e tij e cila nuk ishte besimtare, edhe Luti e thirrje dha te që edhe ajo del me ta, ndoshta buhet sebeb që e pranon Islamin, ndoshta buhet sebeb që e beson pejgamberllokun e Lutit alayhi salatu wasalam, edhe penduohet dhe kthehet, ajo ishte shumë e këngulle që me vazhdu me jetu me popullin e saj. Atëherë Allahu Azza wa Jall i tha, fa esri bi qit'i min e lejli, wa la jeltefit minkum ahadun, illa mraatek. Thot, ec natën, një pjesë natës të dhe familja jote, dhe dje që gruja jote nuk ka me ardhë me ty, ajo ka me mbet me ta që ka me ardhën denimi, innehu musibu hama asabahum. Me të vërtet, aty ne kam i ardhë një dënim për shkak të veprave që i kanë vepru, inne me uide humu subh, e lejse subhu bi karibe. Me të vërtet, caktimi i dënimit të vërta është mëngjesi. E Luti alayhi salatu wasalam, siç përmendët, ka thonën, e pse nuk po i dënoni tash? Ka thonë, inne me uide humu subh. Mëngjesi është koha, termini dënimit për ta, e lejse subhu bi karibe. Afër është mëngjesi, afër është mëngjesi. Dhe Luti alayhi salatu wasalam e përgatiti familjen e tij, bijat e tij dhe doli, dhe kur doli i japën një këshill, wala yaltafit minkum ahad. Asnjë prej juve mos le të kthen shikimin me kyr prapa. Kur dilni nga fshati, kur e lëshoni vend banimin tuaj, asnjë prej juve mos le të kthen kokën me kyr vend banimin. Mos le të kthen kokën me kyr kët vend, sepse është rrezik që e godet egote dënimi, sipas një do të thot një versioni të tregimit të Lutit alayhi salatu wasalam, thotë që gruaja e tij doli me Lutin alayhi salatu wasalam, por asaj interesonte se çka po ndodh me popullin, çka po ndodh me fshatin ku e lan, me momentin që e kthej kukën mbrapa, edhe ato e kapi dënimi dhe shkatrimi i Allahut subhanahu wa taala. Allahu Azza wa Jall përmend që pasi që doli Luti alayhi salatu wasalam, edhe ardhëm mëngjesi, Allahu e urdhëroi melekun Gjibril dhe me një krah të tij e mori krejt vendbanimin e tyre dhe e ngriti deri në qiellin e kësaj bote dhe i përmbysi dhe i lëshoi në tokë. Dhe të gjithë ata që ishin në atë qytet, të gjithë ata që ishin në atë vendbanim, të gjithë ata i goditi ky dënim i Allahut subhanahu wa taala. Para prakisht, para se të ndodhë të kja, Allahu Azza wa Jall ja u dërgoj se cilët për e tëre, hijjaraten min si gjilin më ndodin musawwemeten e inda rabbik. Të gjithë atër ja u dërgoj nga një guri prej qilët që ishte ishënum emri i se cilët për e tëre. Do të thotë, të gjithë i goditi ka një guri që ranga nga qili dhe në guri shënën të emri, filanit dhe fistekot, dhe të gjithë i goditi ajguri, pastaj pasoj këtë dënimi i madhë që Gjibrili, Melena, Allah të zëgjene, mori tukën dhe rokulisi dhe vdicën të gjithë ata që ishin në atë vendbanim. Ku shpëtoj? Shpëtoj vetëm Luti alayhi salatu wasalam dhe dy apo tri bijat e tij. Sepse këta ishin ata që e kishin besu Allah në zëgjene. Këta ishin muslimant, besimtarët e vetëm, edhe pse Luti alayhi salatu wasalam boll u mundu që ti thras, boll u mundu që spaku gruan e ti që ta kthej në islam, por inneke la tehdi men ahbebt, Allahu Azza wa Jall i thot pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ti nuk mundesh me udhëzu atë që ti e don. Edhe Luti alayhi salatu wasalam nuk mundej me udhëzu atë që ai donte. Ibrahimi alayhi salatu wasalam nuk e kishte ndur udhëzimin e babës së tij, por udhëzimin e ka vetëm Allahu Azza wa Jall në dorën e tij. Ai e udhëzon kënden. Ai ja hap zemrën dhe gjoksin për mu futën te imani ati që ai dëshiran. Askush nuk mundet që me zorë me jap udhëzim. Sikur se askush që nuk mundet me zorë njerëzve me jau heken imani nga zemrët e tyre.